këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme. Shumë prindër besojnë se të qenët strikt me fëmijën e tyre është mënyra më e mirë për t'i mbajtur ata në sjelljen e duhur. Por një studim i ri tregon se kjo teori është e gabuar. Ulumtimi më i fundi zbuloi se prindërit e ashpër që nuk arrin t'ia tregojnë rregullat më mirë si fëmijëve, kanë fëmijë që pinë alkool dhe përdorin drogë. Sipas studimit, fëmijët që kanë prindër autoritar, të cilët tregojnë pak dashuri, kanë më shumë gjasa të kenë sjellje jo të mirë. Megjithatë, edhe fëmijët që janë përkëdhelur shumë nga prindrit, kishin më shumë gjasa të dëmosnin kanabis dhe të pinin. Sjellja më e mirë sipas shkencëtarëve gjendej tek fëmijët, prindrit e të cilëve ishin të arsyeshëm dhe i qartësonin rregullat pa qenë të ashpër. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.